A ništo po različno ne kaže fja sega. Asgjë ndryshe nuk thash tani. Unë them se ende jam i bindur se atë që kemi dakorduar do ta realizojmë dhe se kjo është gjëja më e mirë për shtetin dhe qytetarët. Pas deklaratës së sekretarit gjeneral të LSDM-s Lupqo Nikolovski në Klik Plus, janë lëkundur relacionet partijake dhe ato të koalicionit. Dokolku nema zëvërshnicë në sito ovje... Në qoftë se nuk ka epilog për të gjitha ligjet kyqet dhe sistematike që janë të rëndësishme për vëndin dhe ardhëmërinë e qytetarve, ka gjasa që të ketë zgjedhjet e rregullta parlamentare. A do të thotë kjo se BDI-ja shkon në opozit? Në qoftë se ka pengesa për këto ligje, shkelet marveshja dhe ligji për qeveri, që do të thotë se ndoshta kjo, por ndoshta edhe ndonjë qeveri tjetër. Në vit të njëjtë është edhe kryeministri teknik Oliver Spasovski, i cili shtoi se nëse ka nevojë, sërish do të bisedojnë me BDI. Në qoftë se zgjidhjeve u bëhen pengesa, atëherë do të ulemi dhe do të bisedojmë si do të jetë më tutje. Po çfarë marrëdhënies kanë me BDI-n dhe a ka kushtëzime? Ne kemi marrëdhënie korrekte me BDI-n. Unë pres që ashtu si që nisëm këtë koalicion, ashtu dhe ta përfundojmë sa u takon këtyre zgjidhjeve ligjore. Partneri i koalicionit BDI thotë se nuk janë kundër asnjë ligje dhe se partia e tyre kur nuk do të jetë në opozit. Sipas grupit, çdo kush mund të bëjë për llogaritje, duke porositur se BDI-ja është faktor përcaktues. BDI-ja shihet në pozitë një faktori përcaktues sot, nesër, pas nesër, kurdo që do jetë. E drejta e tyre legjitime është të shqyrtojnë opsione. Ne e dim se tani ne jemi faktor përcaktues dhe se më 13 prill do të jemi faktor absolut përcaktues, ashtu si që ishim edhe në dhjetor të vitit 2016. E gjithë kjo situatë filloi pasi Kiracovski nga radhët e LSDM-s në profilin e tij në Facebook shkroi se Xhaferi duhet të kryej punën e tij ashtu siç duhet dhe menjëherë ta pranoi kërkesën e kryeministit teknik për shkarkimin e ministrës së punës dhe politikës sociale Rashela Mizrahi për shkak të shkeljes së kushtetutës. Ndaj kësaj Xhaferi u përgjigj se ai nuk ka profil në Facebook dhe se është një politikan i cili nuk komunikon përmes rrjeteve sociale. Që nëse seriozisht e mendoj se kam nevojë që të bëj shumicë tjetër në takim të radhës, të organizohet publikisht për nesër time këtu, që të janë ditë se nesër për kemi takim të liderëve. Kritika kishte edhe nga Muhamet Zekiri, i cili gjithashtu përmes Facebookut porositi se BDI-ja dhe VMRO-DPMN-ja punojnë kundër sjelljes së ligjit për prokurorin publike.